ka deklaruar se familjarët të saj kanë njohje me familjarët të shtetasit. Lexoni vendimin e zëvendësimit të drejtuesit thot që e ka deputeti Saljani në dorë ku del qartë shkaku. Jo, prit ta them tani. Pra, po ma jep ta lexoj mirë. Ta them unë dhe ta jap vetë tani. Të lutem, gjeni pak me reagim në Arda Markut, mos e jua kam çu në YouTube. Tani, të lutem që mos e bëjmë që te video e djeshme ke fshir zërin atij tjetrit. Pse ke fshir zërin? Çka gazetar ndihmu atë? Apo e tus? Po jam e tus, unë jam politikan. 5 minuta më e pa lexoj pse është shkaku. Po më që thot prokuror, më pse po mos u shqetësoni. Se ka një kontekst, ka një kontekst kjo. Po mos e fshi po burgjin. Të lutem tani, se u përgjigj prokuroria. Po. Pranvera Pustina është larguar sepse thotë që bashkëshorti im një vajzën e Fatmir Xhafet. Po. Pra, kjo zonja me të drejt prokurore re mund të jetë eksperte dhe ka marrë një vendim të drejtë sepse një burr i saj një grua po, një gocën e tij. Po, tani, kubik, po. Se prandaj e thash në kontekst. Zotria tjetër Fatmir Xhafaj ka vllajën në këtë situatë për trafik ndërkombëtar droge po, dhe nuk e dhën dorë që prit për të lutem lutem gjithë prokurorin. Po të lutem të sqaroj publikut. Po. Pas kësaj, po ju them një gjë. Gjejeni pak se si është caktuar prokurori Etian Osmani. Po, se e keni këtu. Nëse një prokuror jep dorëheqje nga një çështje e caktuar, duhet sipas procedurës ligjore prokuroria përkrimeton dhe ose çdo prokurori tjetër të hedh short për çështjen. Lexojeni pak, akti i zëvendësimit të prokurorit konsiderohet me ligjin e ri një akt